Besoj që është e qartë dhe është e thjeshtë. Dhe kundërta do ishte një surprizë. Nuk mund të kishte një datë. Ky është një lajm, është një lajm i mirë për Shqipërinë. Pas një diskutim, por nuk është një lajm i papritur. Pasi në ndërmjet fjalëve të tjera që zoti Han artikuloi, u përsëri qartë çështja e drogës, çështja e shtimit të frikshëm të azil kërkuesve, pra një situatë tensioni të jashtëzakonshëm në Shqipëri, ku kjo situatë e rënduar kriminale për shkak të trafiqeve dhe për shkak të krimit të organizuar tashmë epidemik në territor, natyrshëm s'mund të ketë datë, pasi është një Shqipëri shumë të trazuar, kam konstatuar që ka pasur një jo qartësinë e dur, ka pasur një vendosmërinë e dur, nuk ka pasur një qëndrim të fortë dhe shumë të rrept nga anë Evropës, para një fenomeni që po rritej në mënyrë të frikshme, si që për fenomeni trafiqe dhe e krimit, për kundrazi, për fatë keq, Europa dhe përbajsus të sajnë Tiran, shpesher, i kanë bërë jehon, raporte e vertificialit, pa vërteta, Europa ka përgjithsinë e saj, që nuk u të regua e rrept dhe e papajtushme me një fenomeni cili po rritej dita ditës. Zoti Lum mund të bënte një thirrje shumë të fortë që majoranca shqiptare të votonte që të mundsoj që këta personat identifikuar si të tillë pra të përzierë në trafiqe, në krim të organizuar, të ndiqen. Pse do presim janarin kur çështjet i kemi atje? E qartë dhe e prerë nga zoti Lum majorancës, boll më u bë të mburojë krimi. Hiqeni mburojën e krimit, lëreni drejtësinë të funksionojë dhe mos mani më fjalime për teorira konspirative, po ja ku është fakti konkret. Ja ku janë gjërat.